Të dashur miq, do të flasim sot për një produkt të veçantë. Un kam pranë vetes profesor doktor Abdyl Sinani. Profesor, faleminderit që jeni sot me ne. Përshëndetje, se është një prodhim i parë, për herë të parë në Shqipëri. Për ta nisur, çfarë është produkti stevia? Stevia është një bim që është rritur në formë shkure me fletë të mëdha, sidomos në Paraguay dhe në Brazil. Ata duke kultivuar këtë, jo kultivuar, por më fletë nga kjo dhe i din çaj. Edhe në to të tira që e mërësonde. Dhe qështë kë, filluan ata të pysnin, po, 1500 vjetë më parë. Dhe në fund fare, e panë që kishte e mërësi. Dhe e mërësi ata shi, si pas studimeve që dolen, ishte nga kjo sevja, por këthej në glukozite, që japin shien dhe sheqerin e ëmbël nga saj. Pra, sevja është një bim që rritet, që mbillet zakonisht në muajnë prill, në kohë me diell, me fletë të mëdha, e ron disa vjetë. Mbillet në fillim në Brazil dhe në Paraguay, japonezët filluan me njërë të ndjellin. Në Azi, po ashtu në Kinë. Dhe në fund fare edhe në Shëba, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund të përdorin pa miratimin nga FDA-ja, Federata Amerikane Administrimi që bën kontrolin cilësor të tyre. Dhe me njërë, ata u morën me këtë punë. Bën analizat, u bën gjitha kërkesat dhe nuk binin dakord fillimisht. Një kimist, dy kimista francez në 1931-shin arritin që të marrin nga kjo fletët e kësaj të glukozitin dhe arritin në përfundim se këmërësia vi nga kjo. Po kjo glukozit që prodhohet nga kjo bim, nga stevia, sa karbohidrate ka? Sa lëndushyuse ka? Në fakt nuk kishte asnjë lëndushyuse. Dhe duke mos pasur asnjë lëndushyuse, ky filloi të bëhet një zëvendësues shumë i mirë i sheqerit që prodhohet nga panxhari i sheqerit dhe nga kallëmi i sheqerit. Por gjithatë kërkoi përsëri të njihej akoma më thellë a bën dobë organizmin dhe ç'a veprimi ka. Nga gjitha kërkimet që bën, u bën në vitin 1970, 80, 93-shin deri në 2015-ën dhe nuk doli që kishte ndonjë dëm të madh, dëm për organizmin. Atëherë filloi dhe përpunimi industrial i tij. Filloi të përpunoi në formë pluri, të lëngu dhe në forma të ndryshme për të përdorur. Përdoret në të gjithë produktet që prodhohet edhe sheqeri, që përdoret edhe sheqeri, kallami sheqeri. Sidomos në këto të brumrave, në lëngjet e gazuara. Dhe një përdorim të mirë mori edhe në këto, në kosin, në këto të qumshit. Në prodhimin e qumshit. Tani pse u quhet kjo që nuk bën dëm për organizmin? Çfarë bën? Meqë nuk ka karbohidrate, nuk ka energji, që energjia është zero. Dhe me thënë, ne konsumojmë, a i vete në zorë të holla, që thithet, pasaj që aty në gjakë, përpunojnë labela, përpunojnë për s'ka energji, se nuk ka as karbohidrate, as glukozë. Dhe kthehet përsëri në mëlçi dhe qan dea në urinë. Pra bën një cikël të vetin që nuk ka asnjë veprim në organizëm, vetëm shijen që e merr nga kjo protein që ka ai vet dhe i jep shijen e ëmbël. Që arrin shija nga 50 herë deri në 300 herë ëmbësia. Me që i jep këto dhe nuk ka veprime të tjera në organizëm, atëherë ka filluar prodhimi industrial i tij për punimin. Profesor, nga e ka prejardhjen në këtë produkt dhe a kultivohet në vendin tonë? Në vendin tonë nuk kultivohet. Nuk kultivohet se dhe tani që të, jo vetëm vendin Shqipëria, po dhe shumë shtetë i rrotull Shqipërisë nuk e përdorin, nuk e bashu. Tani, duke folur në televizor, dhe duke parë edhe vetit e mira që ka, me siguri do filloj të mbillet edhe këtu të ne. Sepse ka vlerat të mëdha, jo vetëm që zvëndëson sheqerin si sasi, panxarin sheqerit, por zvëndëson edhe dëmet që bën panxhari sheqerit. Se ju e dini, panxhari nga sheqeri, sakaroza dhe fruktoza dëmtojnë shumë organizmin kur hanë mbi normën, mbi 36 gram në ditë. Ato që bëjnë, të japin kancerin, blokojnë trurin, të vinë gjumë, thajt buza, urinë minë madhë. Në këto kushte, kjo, stevia, e zvëndëson të. Dhe bet një komimi tjilë,
sa duhet ulet, sasia e karbohidrateve dhe sheqerit që merë nga panxhaja e sheqerit për të zonësuar me këtë. Dhe kur këto arrin një përputhje të mirë, organizmi jon është gjithmonë i shëndetshëm. Kur është periudha e duhur për të bërë mbjelljen e këtij produkti? Si vjen mbjellja zakonisht në muajin prill. Aty ajo merr energjitë që duhen për të zhvilluar këmbim. Se kjo zhvilluar si shkurë fillimisht dhe në natyra direkt ka ecur vetë. Mirë po tani po kultivohet edhe në Paraguay, edhe në Brazil, sidomos kohët e fundit në Japoni, edhe në shumë shtete të tjera. Dhe i krijojnë kushte të tilla, jo vetëm që natyrale, por edhe me plera të mirë të tillë, që ajo të zhvillohet me fletë sa më të mëdha, që të japi të lidhet se kryesoria fleta e asaj e stevjes, nuk është se është ajo vetë fleta, por ka një glukozit brenda, që ai glukozit me një lloj proteine, tema, ajo krijon këtë mbësi. Dhe mbësia është shumë e madhe. Është 50 deri në 300 herë më lartë se sa e sheqerit që vjen nga panxhari i sheqerit. Kështu që kjo kultivohet dhe mbahet, domethënë ushqehet me anë të plerave për të ecur ashtu siç e duam ne. Dhe e drejtojmë në mënyrë të tillë që të marrë ato ushqime nga rënja që të kthehet se përdoret në shumë lloje. Ku mund ta përdorim sheqerin stevia dhe në sa lloje e kemi këtë produkt? Tani kur themi për stevia, domethënë po themi për një zvendësues të sheqerit që ne kemi në natyrë. Sheqerit nga panxhari i sheqerit nga kakallami i sheqerit. Pra, duhet ta zvendësojmë me faza. Dhe për ta zvendësuar me faza, kërkon prapë një ndjekje teknologjike shkencore shumë të madhe. Deri ku do arrijmë? Kur themi ne të përdorim 36 gram sheqer të zakonshëm, këtë do përdorim më pak. Dhe detyra kryesore është që në këtë sheqer që ne përdorim, sidomos në fillim për çajin, për gjërat me lëngjet dhe tjetra, mile edhe në kosë, edhe në këto të qumshit e përdorin tash. Por kryesoria është që i dha dhe i shep një zhvillim akoma më të madh në pijet e gazuara. Se pijet e gazuara dihet, shumë në qofse në bëjmë Coca-Cola, ne i edhim 10 lukë sheqer të vogla. Është shasje e madhe. Dhe këtë sheqer në e marim, atë sheqerin tjetër, duhet të apaksojmë atë direktin që t'i shtojmë e lukë. Sepse natyra ka plot sheqer, gjithë ushqimet që hamle. Dhe ai sheqer, po, është nuk e i dotë. Edhe salmoni ka sheqer. Edhe domatet, edhe gjitha kanë sheqer. Prandaj llogaritet që ta paksojmë atë sheqerin që jedhim direkt, sepse ai bën këtë që thamë ne. Insulina kur ham me sheqer, domethënë sheqerin e panxhar sheqerit, ajo do të punojë shumë insulina për ta çuar në zorët e holla dhe në gjak. Kur sasia është e madhe, insulina nuk arrin dot. Dhe kur nuk arrin dot, zakonisht nuk arrin, atëre detyrimisht ajo vete në mëlqi edhe rrit diabetin e vete kolesterolin të zëgjumi besh si deu, buzët sajnë, urinim pambarim, pra arrin deri aty sa kërkon këtë zvëndësim që bëbim ne. Se kjo bëbë tamam një lidhje shumë e bukur që është bërë, se natyra e ka bërë këtë lidhje. E pa që po bënë këto të këqia që bërë sheqeri, e pa që edhe punët e po zvëndësohet e paksohet sasia e prodhimit nga panxhari i sheqerit, atëherë një zvëndësues shumë i mirë doli stevia. Dhe kjo stevia që doli një zvëndësues i mirë, kërkon një vëmendje të madhe nga mbjellja dhe ndjekja e tij, çfarë plera përdorim, sidomos azotikit që duhet i hedhim ne atij. Pra, gjitha këto bëjnë që ne të arrijmë në atë që në fund fare të nxjerrim glukozitet e stevjes që japin ëmbëlsi nëpërmjet një proteine që e ka vetë që do ta gjejmë ne. Dhe do arrijmë suksesin që duhet. Gjatë ekstraktimit të stevjes, mund të saktohet me ujë, me etanol, me gjitha, marrim lloj të ndryshme të glukoziteve, që është për, ta them, për pijet e gazuara, që është për ëmbëlsirat, që është për çajin. Pra, sipas atyre, sipas destinacionit, kemi edhe llojin e stevjes që do të përdorim. Dhe njëja sa e kërkon akoma institutin jon, institutet dhe profesorat ta studiojnë akoma më tepër për të arritur atij, megjithëse këto janë të gatshme jashtë. Por për të përshtatur, detyra është të përshtatem në teknologjinë tonë. Është një plur që mund të jetë edhe lëng, edhe në kapsula të vogla. Kjo varet nga lloji që do ta përdorësh. Për shembull, nëse ta përdorësh në pijet e gazuara, detyrimisht do të përdorësh një lëngun, gjë që jep glukozitet. Nëse ta përdorësh për keke, për këto të mësira, duhet plur.
Në qo se do që ta përdorësh për një mbërësim të ashtu, mund e të përdorësh edhe kapsul, që ta këmbash. Je duke ikur, nuk do të edhe si gjenë do të sheqerin, që themi ne, pa sheqer. Po e keni kapsul, sepse e keni një kuti, edhe e përdorësh si kapsul. Pra, gjitha këto bëjnë që kjo lloj i ri të futet me shpejtësi dhe të zvendësoj një pjesë të sheqerit që ne prodhojmë nga panxhari i sheqerit dhe ashtu për të hequr këtë lloj sëmundje se ju a thash në fillim. Po të pyesësh në Amerikë për shkak ose kudo, sheqeri është telmon, thonë. Ai nuk telmon tamam, por në mënyrë të vazhdueshme, nëse e përdor ashtu si duhet mbi normën, atëherë detyrimisht jep edhe kancerin, jep edhe këto sëmundjet e tjera. Kështu që kërkon vëmendje të vazhdueshme dhe zvendësimi ka ardhur shumë natyral. Pra, zvendësimi i pjesëm me stevia ka ardhur natyral dhe i domosdosh. Profesor, cili është ndryshimi i sheqerit stevia në krahasim me sheqerin që ne përdorim në përditshmërinë tonë? Sheqeri që del nga kallami i sheqerit ose panxhari i sheqerit ka glukozë dhe fruktozë. Fruktoza është pjesa e ëmbël e sheqerit të tillë. Dhe glukoza është ajo që nëpërmjet insulinës veten gjak, nga gjak u rikthehet përsëri dhe aty pastaj ndodhin ato që thamë ne kur jasht asaj të mëdha me sheqerin që vjen nga panxhari i sheqerit. Nësa stevia nuk ka karbohidrate, nuk ka energji, ka një ndryshim shumë të madh me disinrit dhe tjetrin. Sa kjo ka karbohidrate, ka glukozën, ka fruktozën, ajo si ka këto. Po ëmërsin e merr nëpërmjet vetes së saj që ka, nëpërmjet një proteine që i jep këtë ëmërsi dhe vjen në rrotull dhe në fund fare del me urinën, pa bërë asnjë veprim tjetër. Pra është një ndryshim shumë i madh. Sa po të hamë sheqera, domethënë ëmërsirat me sheqer, janë ato dëme që ju tham. Kurse me këtë s'ka asnjë lloj dëmi sepse ai është një cikël që mbyllet dhe del direkt nëpërmjet urinës. Profesor, cilat janë kushtet e ruajtjes të këtij produkti? Tani ne dimë në përgjithësi që gjitha produktet ushqimore që kanë mbaruar nga jeta, kur janë në pemë, po janë kaputur për shkakun stevia, që është kthyer në pyor, që është kthyer në lëng, gjitha marrin frymë. Frymë do të thotë që oksigjeni i ajrit i godet dhe i zbërthen. Në gaz karbonik, ujin dhe si, dhe i zbërthen. Po këtu nuk kemi karbohidrate, po megjithatë marrin lakshti. Dhe duke marrë lakshti, ato fillojnë myken. Kështu që detyrimisht në supermerkat ose ku do ruhen, ai do ruhen në temperaturë 20 gradë me qarkullim të ajrit në mënyrë të vazhdueshme që lakshia relative e ajrit në ambientin ku do ruhen ato mos jetë mbi 75%. Pra, temperatura ambientit 20 gradë dhe lakshia relative 70-75%. Në këto kushte ai ruhet dhe në mënyrë absolute nuk do vënë direkt në çimento, por do vënë në tavoleta që mos marrë se aty e kondenson lakshia dhe kontrollojnë çdo 15-20 ditë. Se e thasi, shikohet që ka ndodhur. Pra, po e rojtë në të kushte, atë e rojmë dhe cilësit e ti për të përdorur kudo. Profesor, çdo kush mund të përdor sheqerin stevia? Dhe i tani, si pas të dhënave që jam nga Federata e Ushqimit dhe Shëbëra dhe të Amerikë dhe kudo, është tënë që u dha licenca. Dhe sa u dha licenca, pas një përjashtim, do të thotë që përdorin kudo. Edhe për të rritur, edhe për fëmijë, edhe për shtazane, deri tani. Pra, deri sa u dha licenca, kjo nuk kemi drejtë ne të themi që nuk ta përdorim, por do ta përdorim për të gjithë. Por, tani mbetet e hapur. Çfarë sasie duhet përdorim? Sa, tani është empirike sasia. Dhe me thënë, unë e dua me kaqë mërësi. Një tjetër e do me kaqë, pra është empirike. Dhe kjo parje të ashtë prapë po studiohet dhe do arrim në përfundimin që do tjetë sa duhet përdorim, si sasi. A do lejohet më shumë më pak, por me që ajo nuk futet në ciklin e ushqimit, që të japi energji, nuk bëndëm asinherë që adohi sasije, por e pranon ti ka i të ëmëla për jo. Ne sot folëm për diçka të re, dhe me që shere, të kontë ashtë një ndëryje sidomos nga institutit, për ta marë, për ta studiuar dhe për ta vënë në ato nivele që kanë vënë të tjerët. Ka që do bëjmë ne? Dhe po arritëm këtë, atëherë jemi më të zgjidhur për problemin e sheqerit. Pra, nuk marrim atë sheqer që dëmton organizmin, aq sa dëmton organizmin, po të marrim sheqer nga sakaroza, nga panxhari i sheqerit dhe kallami, aq sa organizmi jonë e mban. Dhe atë dietë që nuk e mban ai dhe duhet ta marrim, e marrim nëpërmjet stevias. Por e para, por duhet ta ulim akoma.
Jo vetëm sa normal, po do ta ulim sheqerin e pançajë jetë dhe ta vazhdojmë të rrisim sasinë e stevis. Kjo do të jetë një detyrë në vazhdueshme jona. Profesor, kemi arritur në fund. Unë ju falenderoj që ishit sot me ne. Jeni të parë që mirë informacionet e reja juve. Kështu që edhe unë ju falenderoj që jeni ka këtu vdesëm për këtë punë. Faleminderit.